Bashkimi Europian është I shqetësuar lidhur me situatën e krijuar në veri të Kosovës, situatë e cila sipas Bashkimit Europian po rrezikon punën e bërë deri më tani për procesin e dialogut. Pas rritjes së tensioneve me tërheqjen e serbëve nga institucionet shtetërore në Kosovë, Bashkimi Europian ka bërë thirrje për ulje të tensioneve, duke rikujtuar detyrimet e dialogut Beograd-Prishtinë. Zyra e përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Europian për marrëdhëniet me jashtë dhe politikat e sigurisë, Joseph Borrell, ka dhënë një deklaratë lidhur me tensionet e filluar pas marrëveshjeve për përdorimin e targave të automjeteve në Kosovë. Zhvillimet e fundit pengojnë sigurinë në rajon dhe përtej saj, si dhe rrezikojnë sukseset e arritura dhe punën e palodhur ndër vite në kuadër të dialogut mes Beogradit dhe Prishtinës, të lehtësuar nga Bashkimi Europian, tha Borrell. Tërheqja e serbëve të Kosovës nga institucionet në Kosovë nuk është zgjidhje për mosmarrveshjet aktuale, ka potencial për rritje në mëtejshme të tensioneve në teren, në u bëjmë thirje për fajsuesve të Serbisë dhe serbëve të Kosovës që të përmbushin obligimet e tyre të dialogut dhe të kthehen në institucionet e Kosovës për të kryer detyrat e tyre, përfshirë policinë, gjyqësorin dhe qeverinë lokale, thuhet në deklaratën, ku të dyja palëve u bëhet thirje të distancohen nga veprimet e njanshme, të cilat mund të shkaktojnë tensione të mëtejshme. Gjithashtu në deklaratë, Kosovës i kërkoi që të ndërmarrë hapa të mënjershëm për thellimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, duke vënë dukje se ky është obligimi detyrueshëm për Kosovën. Qeveria e Kosovës në fund të korrikut njoftoi se do të hyjë në fuqi vendimet në përputhje me përparimin e reciprocitetit ndaj Serbisë në lidhje me lëshimin e formularëve të deklarimit të përkohshëm për ata që vinë apo dalin nga Kosova me letër njoftime serbe dhe konvertim të RKS të targave që janë lëshuar nga autoritetet e Serbisë për serbët në Kosovë. Serbët në Kosovë reaguan ndaj kësaj duke mbyllur kalimet kufitare në veri të vendit dhe shkaktuan rritje të tensioneve në vend. Ndërkohë qeveria e Kosovës më pas, me kusht e heqjen të gjitha barierave të vendosura në rrugët drejt pikave kufitare me Serbinë, mori vendim që ta shtyjë më 1 shtator zbatimin e vendimit që shkaktoi krizë. Më pas, qeveria e Kosovës sërish e ka shtyrë vendimin për hyrjen në fuqi të targave.